I vendosur brënda ndërtesës simbol të sheshit kryesor të kryeqytetit, Selisë Bankës së Shqipërisë, Muzeu i Bankës së Shqipërisë ka hapur dyert për publikun në ditën ndërkombëtare të muzeve. Ideja është që këtu vjen në pjesa e dokumentit origjinal. Muzeu i Bankës së Shqipërisë përmban përveç ekspozitës së përreshme të koleksionit numizmatik, historinë e institucionit të Bankës Qendrore të Godinës si dhe materiale edukative për të rinj. Për herë të parë këtë vit në Muzeun e Bankës së Shqipërisë publikohen dokumente origjinale të sjella nga Drejtoria e Përgjithshme e Arkivës së Shtetit, që i takojnë periudhës 1913-1924, e që lidhen me përpjekjet e qeverisë shqiptare për krijimin e një banke qendrore në Shqipëri. Dokumentat origjinale lidhen me bankën, është periudha nga viti 1913 deri në vitin 1924-25 janë të gjitha përpjekjet që janë bërë për të krijuar një bankë qendrore në Shqipëri. Ekspozohen për herë të parë dhe dokumenta që lidhen me figurën e Dimitër Paskos, i njohur ndryshe me pseudonimin letrar Mitrush Kuteli, këshilltar dhe drejtori përgjithshëm i Bankës Kombëtare të Shqipërisë dhe i Bankës së Shtetit Shqiptar në vitet 1943-1946. Mitrush Kuteli ka një kontribut për pjesën e historisë së bankës, sepse është ndoshta nga të pakta dokumenta që ne gjejmë një prezantim të detajuar që vizitori mund ta lexojë edhe përmes përmbajtjes së dokumentave që janë publikuar aty, ku ai ngre shqetësimin për arrin e vjedhur nga gjermanët, ngre argumentat pse Banka Qendrore e Shtetit Shqiptar ka të drejtën që këtë arr të vjedhur ta kërkojë, si dhe sqaron argumentet pse ky arr i takon shqiptarëve. 18 maj shënon ditën ndërkombëtare të muzeve. Muzeu i Bankës së Shqipërisë në këtë datë do të jetë i hapur për publikun deri në orën 20:00.